Ndryshimi ligjit për zonat e mbrojtura është mirëpritur nga banorët e bashkisë Pustec, për shkak se lejon zhvillimin edhe në këtë zonë, e cila deri më tani ka qenë e paprekur nga ndërtimet, sipas banorëve, por edhe operatorëve turistik. Për shkak të ligjit të vjetër, ata nuk janë lejuar të drejtohen drejt turizmit dhe përmirësimit të infrastrukturës turistike, përfshi këtu edhe plazhet. Neve jemi shumë të kënaqur me ligjin e ri. Ligji i ri i jep një perspektivë të madhe prespës. Mbasi kjo zonë e bukur, me këtë ligjë në emër të parku kombëtar ishte izoluar komplet. Kemi 25 vjetë nuk lejoshe të legalizonin lokalin që kemi ndërtuar për të zhvilluar turizmin në Prespë. Në të njëjtën linjë është edhe specialisti i turizmit Lazu Stojan, kur thot se ndryshimi ligjit pritet së pari të krijojë klimën e duhur për operatorët vendas, por edhe të tërheqë investitor të huaj. Mund të jetë themun një dritë jeshile që edhe Prespa të tërheqë fluksi investimesh. Ky është edhe shpresa më thënë dhe e banorëve. Investimet në Prespë kufizoheshin nga ligji që është në vëgjë. Me këto ndryshime që bën dhe që mbrojnë nga parlamenti, mendrojnë që uap mundësia. Bashkia e Pustecit përbëhet nga 9 fshatra me 5100 banor, ku 5 prej fshatrave lagen nga ujrat e liçenit të Prespës, fshatra të cilat janë brenda parkut kombëtar. Burime zyrtare bëjnë të ditur se në këto fshatra që ndodhen buzë liçenit, kanë 9 bujtina, hotele dhe restorante.